Washingtoni përgatitet t'i bëjë homazhe presidentit të ndjer George Herbert Walker Bush, i cili u nda nga jeta të premte në moshën 94 vjeçare. Aksionet aziatike forcohen pas lajmeve se Shtetet e Bashkuara dhe Kina nuk do të vendosin tarifa të reja për një periudhë 90 ditore. Në zgjedhjet në rajonin e Andaluzisë në Spanjë, partia e së djathtës ekstreme shënon një fitore të rëndësishme. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Laura Konda. Në këtë emision mund të ndiqni, Washingtoni përgatitet për fillimin e ceremonive mortore për presidentin e ndjer George Herbert Walker Bush, ndërsa Amerikanët kujtojnë me respekt dhe reflektojnë për jetën dhe kontributin e presidentit të 41 të Shteteve të Bashkuara. Do të kemi dy kronika nga Prishtina për vizitën e komisionerit të BE-s për zgjerimin Johannes Hahn dhe dorëzimi i letrave kredenciale të ambasadorit të ri amerikan në Kosovë, Philip Kosnet. Të ftuar në studio kemi sot dy zyrtarë të autoritetit të dosjeve, Gentiana Sula dhe Simon Mirakaj. Teme bisedës son mes të tjera është dhe një bashkëpunim me kësaj agjencie me Zërin Amerikës. Një kortezh i përmortshëm me trupin e ish-presidentit të ndjer amerikan George Herbert Walker Bush mbriti në Washington pasi u largua nga një shtëpi mortore në Houston të Texasit. Arkmorti i mbuluar me një flamur amerikan u drejtua fillimisht për në Ellington Field të Houstonit, ku priste avioni presidencial Air Force One për ta transportuar drejt Washingtonit. Autokolona përcillet nga oficer policie të Houstonit në motocikleta. Presidenti i 41 amerikan George Herbert Walker Bush vdiq të premte në Houston në moshën 94 vjeçare. Trupi i tij mbriti në bazën ajrore Andrews të Marylandi dhe më vonë do të vendoset për homazhe në ndërtesën e Kapitolit, selia e Kongresit Amerikan. Të mërkurën në mëngjes, trupi do të sillet me autokolon në Katedralen Kombëtare të Washingtonit për ceremonitë shtetërore të lamtumirës. Dy ekonomitë më të mëdha në botë kanë rënë dakord për një armëpushim të vogël në luftën e tyre të shkallëzuar tregtare pas një takimi midis presidentëve Donald Trump dhe Xi Jinping pas samitit të G20-s. Aksionet aziatike u forcuan sot pas lajmeve se Shtetet e Bashkuara dhe Kina, dy ekonomitë më të mëdha të botës, nuk do të vendosin tarifa të reja për një periudhë 90 ditore, gjatë së cilës të dyja palët duhet të negociojnë për një marrëveshje të detajuar. Orët e para të mëngjesit, indeksi kryesor i bursës në Kinë u rrit 2.7% dhe në Hong Kong 2.8%. Indeksi Nikkei 225 i Japonisë u rrit me 1.4%. Shtetet e Bashkuara dhe Kina rënë dakord për një ndërprerje të përkohshme në luftën tregtare pas një takimi mes presidentëve Donald Trump dhe Xi Jinping, pas takimit të nivelit të lartë të 27 në Argjentinë. Ministria Kineze e Punëve të Jashtme tha se dy udhëheqësit kishin rënë dakord të punonin për heqjen e të gjitha tarifave. Aktualisht, konsensusi i arritur mes udhëheqësve të dy vendeve tona është që të ndalet vendosja e tarifave të reja dhe në të njëjtën kohë secili prej tyre udhëzoi ekipet ekonomike përkatëse për të intensifikuar bisedimet në drejtim të heqjes së të gjitha tarifave që janë vendosur, në mënyrë që të arrijnë një marrëveshje me përfitim reciprok ku të dyja palët të përfitojnë. Presidenti Trump, duke folur me gazetarët në avionin Air Force One në kthim nga Argentina, tha se marrëveshja do të jetë një nga më të rëndësishmet e arritura ndonjëherë. Zoti Trump ra dakord se do t'i lërë tarifat për prodhime kineze me vlerë $200 miliardë në masën 10% dhe nuk do t'i ngrejnë në 25% më 1 janar siç kishte paralajmëruar, sipas një deklarate të Shtëpisë së Bardhë. Kina do të bjerë dakord të blejë një sasi të konsiderueshme prodhimesh bujqësore, energjitike, industriale dhe të tjera nga Shtetet e Bashkuara për të zbutur mungesën e balancës mes dy vendeve, tha sekretarja e shtypit e Shtëpisë së Bardhë, Sarah Sanders. Në zgjedhjet e së dielës në rajonin e Andaluzisë në Spanjë, partia e së djathtës ekstreme me pikpamje euroskeptike dhe kundër imigracionit ka shënuar një fitore të rëndësishme. Pas numërimit të 96% të votave, partia Vox ka marrë 12 vende në Parlamentin Rajonal, duke i dhënë shumicën bllokut konservator. Socialistët fituan vetëm 33 vende në Parlamentin e Andaluzisë me 100 vende. Në zgjedhjet e vitit 2015 ata kishin 47 vende.
Kjo parti e qendrës së majt humb kështu kontrollin e rajonit më të populluar të Spanjës për herë të parë pas 36 vjetësh, nëse partitë e djathta bien dakord për të formuar qeverinë. Zgjedhëshin si prova e parë elektorale për Partinë Socialiste të kryeministit Pedro Sánchez, që pas ardhes së tij në pushtet në muajin qershor. Deri tani Spanja duket se kishte shmangur prirjen e disa vendeve europiane, ku ka patur një fuqizim të së djathtës ekstreme. Partia Vox duket se ka përfituar nga ndjenja anti-imigracionit që ka përfshirë Europën pas vërshimit të imigrantëve dhe azil kërkuesve nga Afrika Veriore. Në Paris sot pati protesta të reja kundër qeverisë. Punonësit e ambulancave u mblodhën para asamblesë kombëtare për të protestuar kundër ndryshimit të kushteve të punës. Protestuesit u vunë zjarrin gomave dhe bllokuan trafikun me thirrje për dorëheqjen e presidentit Macron. Ndërsa zhvilloi protesta, kryeministri francez Edouard Philippe bisedonte me partitë kryesore politike për krizën e krijuar pas protestave antiqeveritare që kanë tronditur Parisin javët e fundit. Në lëvizjen e jelekëve të verë, siç quhen, janë përfshirë njerëz nga e gjithë spektri politik i Francës, me ankesa për pabarazinë ekonomike dhe rritjen e taksave ndaj karburantit. Në protestat e zhvilluara në Paris gjatë fundjavës, që janë cilësuar si më të fuqishme të shumë vite, u lënduan 100 vetë, 10 makinave ju vu zjarri dhe policia arrestoi 412 persona. Hebrejt në mbar botën po shënojnë festën e tyre të Hanukas, duke ndezur qirinj, duke luajtur apo duke ngrënë petulla tradicionale me patate. Me rastin e fillimit të festës në Gjermani, zyrtarët shprehun urimet e tyre për komunitetin e hebrejve. Edhe presidenti amerikan Donald Trump uroi komunitetin hebraik për festën. Presidenti gjerman Frank-Walter Steinmeier ndezi një qiri tradicional me nora para portës së Brandenburgut në Berlin. Ky është një nga qirinjt më të mëdhenj të këtij lloji në Evropë. Heute wollen wir uns am Licht freuen, an diesem Licht. Sot jemi të kënaqur për dritën që do të ndezim së shpejti. Jemi mirënjohës që në Gjermani përsëri kemi një komunitet të larmishëm hebraik. Ne jemi mirënjohës që në këtë vend përsëri shënojmë festën e Hanukas së bashku. Drita triumfoi mbi errësirën. Kjo është mrekullia e Hanukës. Në Izrael, vendi ku lindi festa e Hanukas, artisti Yaron Bob ka ndërtuar një qiri tradicional me mbetjet metalike të raketave të hedhura nga militantët palestinezë në Gazë. Ideja e kthimit të raketave në qirinj tradicional menora e shndërron simbolin e vdekjes dhe shkatërimit në një simbol të dritës, dhe Hanuka është simboli i dritës. Ne po prodhojmë këta qirinj tradicional për të simbolizuar dritën dhe begatin e popullit të Izraelit. Festivali tetor i dritave shënon ridedikimin e tempullit të Jeruzalemit në shekullin e 2 para Krishtit, pasi hebrejt mposhtën ushtritë e sunduesve tiranik sirian dhe grek. Çdo natë gjatë 8 ditëve të ardhshme ndizet nga një qiri për të simbolizuar mrekullinë e dritës së tyre që ndriçoi tempullin për 8 ditë. Presidenti amerikan Donald Trump dërgoi një mesazh urimi në të cilin thuhet se ai dhe zonja e parë Melania u dërgonin përshëndetjet më të ngrohta vëllezërve dhe motrave hebraike. Washingtoni po përgatitet i bëj homazhe presidentit të ndjer amerikan George Herbert Walker Bush, i cili u nda nga jeta të premte në shtetin e tij të Teksasit në moshën 94 vjeçare. Trupi i tij do të vendoset këtë javë në selinë e Kongresit. Ndërkaq njerëz nga gjithë vendi dhe bota vazhdojnë të përkujtojnë me nderim presidentin e 41 të Shteteve të Bashkuara. Report to the American people on some of the latest developments related to the situation in the Soviet Union. George Herbert Walker Bush udhëhoqi vendin në periudhën e mbarimit të luftës së ftohtë dhe ishte protagonisti një fitore vendimtare në luftën e Gjirit. Ai shërbeu si president, nën-president, drejtori i CIA-s, ambasador, ligjvënës dhe pilot i marinës. George Herbert Walker Bush kujtohet me nderim nga të gjithë. Ishte një njeri shkëlqyer dhe do të na mungoj. Ai pati një jetë të plotë dhe shëmbullore. Të njëjtat ndjenja shprehin edhe qytetarët e zakonshëm amerikan. Ishte hero lufte, zotni dhe burr shteti, i dashur nga të gjithë. Ai i bashkonte njerëzit. Më pëlqen fakti që Clintonët dhe Bushët u bën miq të mirë dhe shpresoj të kemi më shumë njerëz si ai në të ardhmen.
Vizioni i tij i shpallur në fushatën e suksesshme presidenciale të vitit 1988 për një komb më të butë dhe më mirëdashës është në kontrast të plot me politikat e ashpra partijake që shihen sot apo me sulmet e pafiltruara që mbushin Twitterin. Ishte një jetë me nder, jetë e një preokupimi të plot për popullin amerikan. Ai ishte një patriot, e tregoi këtë në luftë, e tregoi edhe në paqe. Ai arriti vërtet shumë dhe e bëri me shumë mjeshtëri. Ai e njihte politikën e jashtme, e kuptonte mirë. Ai bëri që lufta e ftohtë të merrte fund në mënyrë paqësore. Edhe udhëheqësit e huaj po e nderojnë kujtimin e ish-presidentit George Herbert Walker Bush. Ai është ati ose një nga etrit e Bashkimit Gjerman dhe ne nuk do ta harrojmë kurrë këtë. Jo të gjitha kujtojnë ish-presidentin me respekt. Të tillë janë për shembull disa irakianë, të cilët kujtojnë se si vendi i tyre u dëbua nga Kuwaiti në vitin 1991. Historia nuk do ta nderojë Bushin e vjetër, sepse ai sulmoi një vend paqësor që nuk e sfidoi Amerikën. 8 vjet pas largimit të tij nga shtëpia e bardhë, i biri George W. Bush u bë president, duke zgjeruar gjurmën e fortë të kësaj familje në Amerikë dhe në botë. Sulmi i ditëve të fundit i Rusisë ndaj anijeve të flotës detare ukrainase me shumë gjas do të jetë në krye të rendit të ditës të takimit të NATO-s që mbahet këtë javë. Aleanca kërkon një reagim të fuqishëm pas veprimit armiqësor të Kremlinit në kufijtë e Europës. Takimi të ministrave të jashtëm të martën në Bruksel do t'i bashkohet edhe sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo. Pjesë e diskutimeve pritet të jetë edhe kërkesa e Shteteve të Bashkuara për rritjen e shpenzimeve ushtarake nga ana e aleatëve të NATO-s. Ukraina po stërvitet për një pushtim nga ana e Rusisë. Autoritetet në Kiev thonë se gjansat e një lufte të përgjithshme me fqinjen e saj janë të mëdha pas sulmit ndaj anijeve të saj luftarake në detin Azov. Ndaj dhe forcat e saj të armatosura po përgatiten për konflikt. Pjesëmarrës në një ceremoni me rastin e blerjeve të pajisjeve të reja ushtarake, presidenti i Ukrainës Petro Poroshenko u kërkoi ndihmë aleatëve. Ky është një kërcënim i madh dhe së bashku me aleatët tanë po kërkojmë një përgjigje të përshtatshme ndaj tij. Zoti Poroshenko kërkon që NATO të dërgojë anije luftarake në detin Azov. Aleanca ndodhet nën presionin për të ofruar një reagim të fuqishëm në takimin e ardhshëm të ministrave të jashtëm, por duke se tani për tani nuk ka gjansa të rrezikojë një përplasje detare. We call on Russia to ensure unhindered access to Ukrainian. I bëjmë thirrje Rusisë të sigurojë Ukrainës qasje pa pengesa në porte, si dhe lirinë e lundrimit në detin Azov dhe në ngushticën Kerç. Pas incidentit detar, presidenti amerikan Donald Trump anuloi një takim të planifikuar me homologun e tij rus Vladimir Putin gjatë takimit të G20-s. Por javën e kaluar në një postim në Twitter zoti Trump shkruante: "Për shumë vite Bashkimi Evropian ka përfituar nga tregtia me ne dhe nuk i ka përmbushur angazhimet ushtarake në kuadër të NATO-s. Gjërat duhet ndryshojnë shpejt." Së bashku me shpenzimet ushtarake, ministrat e jashtëm të NATO-s do të diskutojnë gjithashtu ambicjet e Ukrainës dhe Gjeorgjisë për të integruar në aleancë. We can ask and we have been doing that membership and that is our direction and without any. Mund të kërkojmë të antarësohemi dhe po e bëjmë. Ky është drejtimi ynë i vetëm, por në këtë rrugë mund të ndërmarrim hapa shumë më konkret. Ne synojmë që të jemi një partner më kërkues ndaj europianëve sikurse partnerëve të NATO-s. Perëndimi po përballet me një situatë komplekse përballë një Kremlini gjithnjë më të paparashikueshëm, thot analisti rus Nicolas Redman. It's partly about exploiting some of the capacities that Western states. Bëhet fjalë pjesërisht për shfrytëzimin e disa prej kapaciteteve që shtetet perëndimore kanë për të mbrojtur veten. Kjo do të kërkojë qasje të reja. Mendoj gjithashtu se është një situatë që kërkon të vendosen se cilat janë pikat e një dialogu të mundshëm. Ministrat e jashtëm të NATO-s pritet gjithashtu të diskutojnë mbi operacionin mbështetja e qëndrueshme në Afganistan, që ofron trajnime dhe ndihmë për forcat afgane, fal angazhimit të rreth 16.000 personave nga 39 vende anëtare e partnerët e NATO-s. Komisioneri i Bashkimit Evropian për politikat e fqinjësisë dhe negociatat për zgjerimin Johannes Hahn u bëri thirrje udhëheqësve të Kosovës që të heqin tarifat prej 100% ndaj mallrave serbe dhe të kthehen bisedimeve me Serbinë.
Zoti Han shkoi sot në Beograd dhe pastaj në Prishtinë për të diskutuar mbi situatën e tensionuar mes të dy vendeve, pas tarifave të vendosura nga qeveria e Kosovës, si kundërshtim ndaj fushatës serbe ndaj shtetësisë së Kosovës. Nga Prishtina njofton korespondenti ynë atje, Leonat Shehu. Komisionari i Bashkimit Evropian për politikat e fqinësisë dhe negociata për zgjerim Johannes Hanu bëri thirrje udhëheqësve të Kosovës që të zhbllokojnë bashkëpunimin dhe tregtinë rajonale, ndërsa shprehu nevojën për t'u kthyer dialogut si interes për qëndrueshmërinë e gjithë rajonit. Zoti Han arriti në Prishtinë pas dite për të diskutuar situatën e krijuar në mes të Kosovës dhe Serbisë pas vendosjes së tarifave prej 100% ndaj mallrave serbe, që nxiti reagimin e zemëruar të Beogradit dhe protestat e serbëve në veriun e Kosovës. Më 21 nëntor, qeveria e Kosovës vendosi tarifa prej 100% ndaj mallrave nga Serbia dhe Bosnia në shenjë kundërvënie ndaj fushatës serbe kundër shtetësisë së Kosovës. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj në një konferencë për gazetar pas takimit me komisionerin Han tha se tarifa ndaj Serbisë do të vazhdojnë dhe duhet të jenë pjesë e marrëveshjes përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë. Ne do të respektojmë vendimin e marrë të qeverisë, edhe ky vendim, sikur se e dini, mund të anulohet me rastin e njohjes së pavarësisë Kosovës nga Serbia. Ndoshta na duket shumë larg kjo, po ne do të punojmë që tani që të shkruajmë pra një marrëveshje gjithëpërfshirëse në gjithë kapituj tjerë, borxhet, zhdukurit, të drejtat e Komitetit Serb në Kosovë, e plot tema tjera, e njëra nga këto do të jetë edhe tregtia e lirë mes Kosovës dhe Serbisë. Zoti Han bëriti në Prishtinë pas takimit në Beograd me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, të dytë bën thirrje që të hiqen tarifa që sipas presidentit serb mund ta destabilizojë rajonin. Beogradi ka kurzuar vazhdimin e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën me heqjen e kësaj tarife, ndërsa përfaqësuesit e serbëve në komunat veriore të Kosovës u hodhën në protesta dhe shkëputën çdo komunikim me Prishtinën. Kryetarët e atyre komunave dhanë dorëheqje. Thirrje për heqjen e tarifave kanë bërë edhe Shtetet e Bashkuara përmes sekretarit të shtetit Mike Pompeo, i cili kërkoi nga Kosova të punojë me Serbinë për të shmangur provokimet dhe zbutur tensionet. Bashkimi Evropian para se të vendoste ta dërgonte komisionerin Han në rajon, tha se tarifat vetëm sa e ndërlikojnë më tej situatën dhe nuk ndihmojnë ndërtimin e marrëdhënieve të mira fqinësore. Edhe qeveria gjermane ka bërë thirrje për heqjen e tarifave dhe që Kosova e Serbia të shmangin për shkallëzimin e tensioneve midis tyre dhe të rikthehen bisedimeve. Për zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Po në Prishtinë, diplomati Filip Kosnet filloi sot detyrën e ambasadorit të Shteteve të Bashkuara në Kosovë me takimet me udhëheqësit e vendit. Pas dorëzimit të letrave kredenciale për te presidenti Hashim Thaçi, ambasadori Kosnet nënvizoi mbështetjen e vazhdueshme të Shteteve të Bashkuara për popullin e Kosovës. Nga Prishtina njofton korespondentja jon Edlira Blaca. Ambasadori Amerikan në Prishtinë Filip Kosnet tha se është i kënaqur me përparimin që ka shënuar Kosova viteve të fundit në rrugën e saj të zhvillimit si shtet. Këto komente zoti Kosnet i bëri pas dorëzimit të letrave kredenciale te presidenti i Kosovës Hashim Thaçi. I served briefly at the American Embassy in Kam shërbyer shkurtimisht në ambasadën amerikane në Kosovë para 15 vjetësh. Është nder i jashtëzakonshëm që të kthehem dhe të shoh përparimin që ka bërë tashmë Kosova në rrugën e saj drejt zhvillimit, drejtësisë, paqes dhe krijimit të marrëdhënieve të mira me fqinjet. Marrëdhëniet në mes Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara janë të pakrahasueshme në botë. Nuk ka dy vende të tjera që kanë miqësi më të afërt se sa ne, tha ambasadori amerikan. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi shprehu mirënjohjen e tij për mbështetjen e vazhdueshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke thënë se beson në një mbështetje të tillë edhe gjatë përmbylljes së dekadës së tretë të lirisë së Kosovës. Ambasadori Kosnet është njeri me fat që do të shërbej në një vend me popullatën më pro-amerikane në botë, populata kosovare. Ambasadori ka shërbyer më herët në Kosovë dhe e njeh Kosovën, e ka përvojën e Kosovës, kështu që vetëm do të vazhdoj me punë. Unë jam shumë i njohur, i nderuar ambasador, për mbështetjen e vazhdueshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Filip Kosnet arriti të premten në Prishtinë pak ditë pasi u betua si ambasadori i 5 amerikan në Kosovë, ku do të pasojë ambasadorin Greg Delawi, i cili drejtoi misionin diplomatik amerikan që nga viti 2015. Për zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.
Në Shtetet e Bashkuara ndodhen këto ditë disa zyrtar nga Autoriteti për Informim mbi dokumentet e ish-sigurimit të shtetit gjatë viteve 1944-1991. Autoriteti i dosjeve synon mes të tjera të njohë viktimat me dokumente të përsekutimit të tyre dhe sensibilizimin e publikut për politikat e shkeljes së të drejtave të njeriut të periudhës së komunizmit. Zyrtarët e autoritetet ndodhen sot në zërin e Amerikës në kuadrin e fillimit të një bashkëpunimi për projektin Edhe muret kanë vesh. Projekti synon ndër të tjera edhe regjistrimin e dëshmive gojore dhe krijimin e një platforme të posaçme interaktive dhe botimin e tyre për lexuesin shqiptar dhe anglishtfolës. Sa e rëndësishme është transparenca për të kaluarën komuniste të Shqipërisë dhe persekutimin e mira kundërshtarëve politik apo qytetarëve të thjeshtë që regjimi i shihte si persona të rrezikshëm për të. Për të biseduar për këto çështje, ne kemi sot të ftuar në studio drejtoreshën e autoritetit të dosjeve Gentiana Sulaj dhe antarin e këtij autoriteti Simon Mirakaj. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zëria Sulaj, mund të na njihni më konkretisht me projektin që po zhvillonin bashkëpunim me Zërin e Amerikës? Po ju e thatë, detyra jonë është jo vetëm të hapim dosjet e ish-sigurimit shtetit për qytetarët e prekur, po njëkohësisht sensibilizojmë opinionin si një mjet edukimi qytetar që shkeljet e drejtave të njeriut të mos përsëriten më. Ajo që na ka ndodhur neve që në fillim ishte që në dokumentat e ish-sigurimit ndodheshin vetëm gjuha e përsekutorëve dhe natyrisht që ato ishin ndërtuar si instrument dhune, represioni, manipulimi, kompromitimi. Ajo që mungonte ishte zëri i viktimave. Kështu që neve që këtë vit filluam me një platformë të rëndësishme të komunikimit me publikun për të tërhequr pra zërin e viktimave që quhet Edhe muret kanë vesh. Ky programe ka pasqyruar aktivitetin tonë edhe për ta publikuar të themi këtë. Ka pas disa instalacione përmes dy artisteve shqiptaro-amerikane, Kristales dhe Alketës, që e kanë bërë me 8 maj një prezantim të tillë, po më tepër neve e pam se sa e dobishme ishte platforma e mbledhjes dëshmive edhe për shembull në rastin e kampit të përqendrimit të Tepelenët, ku shumë dokumenta nuk ekzistonin, po njerëzit jetonin akoma. Një ndër qëllimet përse jemi këtu dhe përse na duhet patjetër për partneritetin me Zërin e Amerikës është që komuniteti shqiptar këtu në Amerikë është një komunitet shumë i gjerë dhe është një copë Shqipërie, një copë Kosovë, një copë Maqedonie, fatet e cilëve janë ngushësisht lidhura me Shqipërinë, po sidomos kanë rrënjet në periudhën e komunizmit. Është një komunitet i cili nuk i ka pushuar srahuri zemra për Shqipërinë, por nga ana tjetër kanë shumë brenga, shumë halle, kanë çështje të identitetit të tyre, kanë çështje të emrit të tyre. Historia e tyre nuk është treguar kurrë në Shqipëri, biles përkundrazi në Shqipëri janë futur të gjithë në një thesë, janë etiketuar të gjithë si armiq ose si sabotator ose si spion, të themi, po përdor zhargonin e asaj kohe, ndërkohë që ka momentet forta të rezistencës antikomuniste dhe dashurisë së flak, për cilat shoqëria sot ka nevojë. Pra ky projekt i krijon atyre mundësinë që të tregojnë historinë e tyre. Pikërisht, jo vetëm që të aplikojnë dosjet, duhet të them që është një komunitet i interesuar për dosjet, kemi rreth 100 aplikime që vijnë nga ky komunitet, po njëkohësisht edhe për ta pasur zërin e tyre përmes dëshmive gojore, me cilët ne shpresojmë shumë që bashkëpunimi me Zërin e Amerikës ta facilitojë, ta lehtësojë. Janë histori që duhet patjetër të njihen nga publiku, jo vetëm shqiptar, por dhe ndërkombëtar përmes përdorimit në gjuhë angleze. Një website ne kemi ngritur, por natyrisht ka nevojë të ngrihet një platformë të rëndësishme, kështu që shpresoj që sot kemi hedhur një hap të rëndësishëm për të pasur pra dhe këtë pjesë të madhe të shqiptarëve të dëgjohet zëri. Zotë Miraka, ju keni pas takime me përfaqësues të diasporës në New York dhe ish persona që kanë qenë dhe viktima të periudhës komuniste. Çfarë mund të na thoni nga këto takime? Ne u ftuam nga Federata Panshqiptare Vatra, më rritëm në datën 28, morëm pjesë në ceremoninë organizuar për ditën e flamurit, ditën e pavarësisë. Emocionet filluan menjëherë sa hymë në sallë, filloi hymni i Shtetit Bashkuar, kur njerëzit e pranishmit e shoqënuan duke qenë në kamp, po pastaj edhe hymni kombëtar. Kjo ishte pra dita e parë, ndërsa dita e dytë u bate ky takim të hoteli Royal Regency Hotel. Edhe mramja, edhe takimi i dytë i datës 2, ku
numri ishte pak më i kufizum i pjesëmarrjes datës 2, ku në datën 2 vunë pa puna jo nëpërmjet kryetarës dhe 2 anëtarëve Marin Kasmit edhe Altin Hoxhës, puna që ka ba institucioni jonë. Edhe nëpërmjet vënies në duke të punës tonë patë edhe interes të pranishmit për me apliku nëse ata janë ndjek nga sigurimi i shtetit. Emocionu se ishte takimi. Pati iniciativë nga natyre për të treguar historitë e tyre. Pati interes, edhe interesi jonë është i madh për me marrë nga këta njerëz të cilët aq sa kanë mund dhe kanë pas hapësira dhe mbështetje, duke luftu për mos instalimin e diktaturës komuniste, pra janë nga ata të tarratisurit e parë. Unë takova me antarën e kryesisë, me Zev Balajn, me një lek për leshin. Aty foli edhe ish gazetari i zanit Amerikës, Gjekleka, i cili foli edhe për të ndjerin president Bush, u majtë edhe 1 minutë heshtje, foli sigurisht se koha nuk premtonte me fol me zgjatë shumë, po dha për kontributin që ka dhanë, edhe ai do të mbetet një për ne dhe për gjithë ata që kanë ndru një lirin në vendet e tyre, do të mbetet i pavdekshëm. Zonja Sula, kemi biseduar dhe herë të tjera, ju keni thënë se po kërkoni bashkëpunimin e historianëve për të zbadhur krimet e komunizmit. Si është procedura në këtë veprim? Këtë aspekt. E para, ligji jep akses studiusve dhe historianëve, gazetarëve që të mund të njihen me dokumentat e risigurimit. Këtu në raport me vitin e kaluar kemi 3 fishim të numrit studiusve. Vinë studiusit tradicional, ata që vazhdimisht kanë shkruar për të çështje, vinë familjar, njerëz të letrave, po natyrisht vinë dhe studius të rinj, të cilët duke studiuar në përbot, gjithmonë kanë pasur një interes për historinë e komunizmit dhe pra ka një interes në rritje. Konferenca e parë që ne e patëm me 3 ditore, në fund të tetorit, ishte një konferencë ndërkombëtare që mund të them ishte një eveniment shumë i rëndësishëm. Nga 50 aplikime neve miratuam, Këshilli Shkencor miratoi 36 studime, të gjitha ishin studime autentike, të reja. Mund të them që niveli i referencave për periudhën e komunizmit është tashmë shumë i zgjeruar, filloi pra një punë mirëfillt shkencore me standarde shumë të larta. Përveç studiusve shqiptar, pati studius nga Gjermania, nga Polonia, nga Kosova, tema ishte kampet, burgjet dhe punët detyruar, gjithmonë në perspektivën e njerëzve. Ka një formë se si duhet menduar për rishkrimin e historisë, atë që po bëhet sot, rishqyrtimin e historisë. Kush e shkroi historinë? Kush ngeli pa u përmendur në këtë histori dhe pse? Dhe po ti përgjigjesh këtyre 3 pyetjeve, ne kuptojmë që zëri i njerëzve tërësisht ka munguar, sidomos ato që ishin mohuar nga regjimi janë komplet të padëgjuar. Dhe në eksperiencën e tyre vendet e tjera, Gjermania, patjetër, ne kishim lindore. Pati vërtet interes shumë të madh sepse u diskutuan çështje të paradigmës shkencore, të koncepteve, për sa i përket mënyrës si është ndërtuar. U pa modeli rus, u pa modeli polak, u pa modeli gjerman dhe mund të them që për studiusit do të ka një qartësi shumë të madhe. 2 konferencat tjera kemi për vitin e ardhshme, pëlqen që ta përdor këtë me lejen tuaj. Konferenca e parë do të jetë në pranverë në maj dhe do të çpaketoj konceptin armik i partisë. Ashtu etiketoheshin shumë njerëz që ishin kundra antikomuniste, do të themi, por në fakt po ti shikosh gjëre gjatë ka plot histori dhe plot stigma që mbi të cilat duhet hedhur dritë, kurse konferenca e dytë është planifikuar në fund të tetorit dhe do të ketë fokus emigracionin, atë politik, ekonomik, ikjet nga kufiri e ratisjet, ku ka pasur edhe shumë viktima dhe ka dhe histori që lidhen pikërisht me këtë komunitet. Zonja Sula, zoti Miraka, ju falenderoj për të projekt. Ju falenderoj shumë për ftesën. Mirat. Këto ishin materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ditari mund të ndiqet drejt për drejt në internet. Natën e mirë dhe mirupafshim. VOA presents the following National Geographic program as we continue to explore the world around us. One of the visual mantras when we were hatching this Yellowstone article was, we want iconic landscapes with animals in. I ended up getting the Tetons, which is